Ora shënon 9:12 minuta, jeni duke ndjekur programin Thuaj Mirëmëngjes tu në ekranin e RTS Korçës dhe gjithashtu edhe në valët e Radio Korçës. Tashmë jemi së bashku në këtë pjesë të tretë të programit në hapësirën kushtuar të ftuarit të ditës. E kemi thon pak edhe në minutat e parë të programit Thuaj Mirëmëngjes në këtë të hënë vim direkt nga fundjava dhe kemi përzgjedhur kështu për të folur për gjëra të bukura, për të folur për natyrën, për të folur pse jo edhe për hiking, një pasion që fatmirësisht përgjat viteve të fundit edhe shumë njerëz të rinj, por jo vetëm dhe grup mosha më të rritura janë duke e zhvilluar edhe në Shqipërinë tonë për të folur pikërisht në lidhje me këto gjëra të bukura. Me mua në studio është Eriselt Kalemaj. Përshëndetje, faleminderit që jemi ne. Mirëmëngjes, faleminderit për ftesën. Eriselti në fakt është pedagog pranë Fakultetit të Shkencave Natyrore dhe Humane këtu në Universitetin Fanoli të Korçës, por sot vjen për të folur për një pasion të vjetër të tij, pikërisht për hiking, për dashurinë e tij për natyrën, pse jo për të sjellë disa nota pozitiviteti, le të themi, për të cilat kemi kaq shumë nevojë në këto kohë të vështira pandemie, dhe pse jo për të dhënë një mesazh shumë të bukur për të qëndruar më pranë asaj për cilën jemi krijuar, për të qenë pranë natyrës, për të ndier kështu edhe më human apo jo. Është vërtet. Por le të zbulojmë pak më tej për se si ka nisur pasioni yt për alpinizmin, për të qenë më pranë natyrës, edhe pse jo për të eksploruar pak më tepër. Në fakt, pasioni për natyrën dhe për shëtitjet në natyrë, pra edhe për alpinizmin, ka nisur fillimisht duke menduar për të bërë një axhendë dite, për të marr pak me sport, për të krijuar pak një jetë më aktive. Nisi kryesisht si një aktivitet spontan, rutinor, ta quajmë kështu. Dhe gradualisht mori për masa dhe sot kam mbi 8 apo 9 vjet, të cilën unë aplikoj si sport, pothuajse gjithmonë kur kam kohë të lirë dhe ku më jepet mundësia. Fillimisht e nisa diku në kodrat e qytetit, ne kemi një traditë në qytetin tonë, që e hershme, dhe hiking ka qenë një lloj sporti i aplikuar në qytetin tonë, nga qytetarët ka një brez të vjetër që e ndjekin atë. Nisi kështu spontan dhe gradualisht fillova të eksploroj më tepër, të kërkoj më tepër. Është një lloj sporti që të shtyn të kërkosh më tepër, të synosh më diçka më tej se sa thjesht një shëtitje në natyrë. Në fakt, duke qenë edhe pedagog i shkencave humane, pikërisht me këtë profilizim drejt filozofisë, drejt gjithçkaje sociale dhe humane, natyra sigurisht do të kishte këtë lloj ndikimi te ky. Le të themi, cili është ai impakti që ti merr kur je kaq pranë natyrës, kur shkon në këto udhëtime, le të themi, për hiking, pra për alpinizëm? Në fakt, alpinizmi dhe ecja në natyrë është një nga sportet më të vështira. Kjo edhe në kuptimin metaforik të fjalës, sepse është sporti i altruizmit. Të gjitha sportet janë sporte të individualizmit, të egoizmit. Alpinizmi është sporti i altruizmit në kuptimin e parë të fjalës. Sepse do kesh nevojë për shokun, do kesh nevojë për ndihmën e tij, do kesh nevojë për prezencën e tij dhe nuk është një sport që bëhet vetëm. Pra shëtitja në natyrë, alpinizmi është një sport që nuk bëhet vetëm asnjëherë. Gjithmonë kërkon bashkëpunim. Prandaj thashë që në ditët e sotme, duke parë shoqërinë që është bërë shumë egoiste dhe shumë individualiste, është sporti që kërkon altruizmin dhe solidaritetin. Ndryshe nuk mundet të aplikohet dhe nuk mundet të bëhet. Nga ana tjetër, ju that pak në hyrje të bisedës sonë që ne i kthehemi natyrës, ne i kthehemi rënjëve tona, dhe duke parë në këtë prizëm është një shpirt i natyrës, të cilës i korrespondon edhe shpirtit njerëzor që sot e shikojmë në këtë aspekt. Kështu që është një lloj plotësie, është një lloj çlirimi, është një lloj humbje të energjive negative, kthim në gjendjen psikologjike pozitive, fitim të energjive pozitive, dhe kjo i shërben edhe jetës sociale, pse jo. Është shumë e vërtet. Le të shkojmë, në fakt kemi pasur mundësinë që të shohim, të kalojmë në ekran disa prej fotove, pikërisht shkrepur gjatë tyre udhëtimeve. Ti the, alpinizmi nuk është një sport që bëhet vetëm, gjithmonë kërkon të paktën edhe një grup të vogël njerëzish. Ju tashmë keni bërë disa udhëtime të tilla, jo vetëm për gjatë viti, por dhe për gjatë viteve të kaluara. Mund të flasim pak rreth këtyre eksperiencave apo edhe ku keni shkuar? Ngjitja e parë ka qenë në Malin e Thatë, dhe ka qenë viti 2015, shkurt. Që duket sfiduese për një ngjitje të parë. Shumë. Është po flas vetëm për këtu em në Ostrovic, Shkoriku, i vitit 2017, mos gaboj. Ky është Ostrovica, është momenti i ngjitjes. Pamje nga Ostrovica. Ky është imazhi nga Mali i Thatë që po flisje. Ngjitja e parë është shumë interesante, ngjitja në majën e malit. Një nga arsyet që ngjitesh në mal është një ndër arsyet është që të shohësh çfarë ka përtej malit. Kur unë gjitëm për të parë në majën e malit të thatë, playa e pusi quhet, 2288 metra,
Pamja, si që duke, ishte shumë panoramike, ishte shumë e bukur. Dhe interesante ishte se shikoj të dy liçenet, pse jo dhe të tre liçenet. Nga në ti të shikoj liçenin e Ohrit, dhe për te i marit shikoj prespën e madhe, dy kumët e dhe prespën e vogli, ishte vërtet një pamje shumë, shumë e bukur. Dhe më dhe të ma gjepste, momenti kur ngjitesh, në malë. Ndërkohë, cilat kanë qenë, le të themi, përveç malit të tha, disa nga udhëtimet më sfiduese që keni bërë? Më sfiduese ka qenë Krishtlindjet e vitit 2017 në Ostrovic, kur ne kaluam bashkë me miqtë e mi dhe një ortek të vogël, që ishte i vërtet sfidues. Ky është momenti, këtu jam me miqtë e mi, me Isertin, me Ildën, Marionin dhe në fund jam unë. Është foto e shkrepur pak çaste para se ndodhte orteku, është diku fati on ishte një ortek i vogël, nuk ishte shumë i madh, po që gjithsesi frikën e dha, si thosh pasoj aty i krijoj tek nga ana psikologjike. Gjithsesi ne u ngjitëm sërish në majën e Ostrovicës. Po ishte gjithsesi ishte një eksperiencë bukur, një adrenalinë që duhet marr parasysh edhe këto, edhe janë pësime që duhen bërë mësime në të tilla raste. Nuk është një sport i lehtë, do të thënë. Është e vërtetë, ndoshta na sfidon që ta shohim edhe jetën në një tjetër këndvështrim, gjithë vështirësitë që ne mund të hasim në natyrë dhe në sporte të tilla sikurse është alpinizmi, dhe ndoshta mund të na ndihmojë pse jo për të bërë edhe njerëz më të mirë apo jo. Patjetër. Ku thash pak më parë që eqja energjive negative, humbja këtyre toksinave nëpërmjet natyrës, normalisht do krijojë energji pozitive dhe kjo do transmetohet në familje, në komunitet, në shoqëri, në punë. Është një moment që duhet shfrytëzuar dhe unë them që ose bëj një lloj apeli në këtë rast për edhe të rinjtë dhe fëmijët të aplikojnë si sport. Ne në qytetin e Korçës kemi 4 male që janë mbi 2000 metra. Është Gramozi, është Ostrovica, është Valamara, është Malithat dhe duke qenë një zonë me edhe terren malor dhe me peisazhe natyrore fantastike, ne duhet të aplikojmë sportin alpinizmit. Qyteti jonë ka pasur traditë sportin alpinizmit, po jo thjesht alpinizmi në kuptimin e një sporti ekstrem, por edhe të ecjes në natyrë, të pikniqeve e tjera e tjera, të cilat për shkakun kone pandemisë mali joni Moravus u bë shpëtimi i shumë njerëzve, nëse do të ndana psikologjike, filloi. Vetëm një këshill, duhet kujdese për mjedisin. Duhet jemi shumë të kulturuar për mjedisin. Mjedisi është vendi ku ne jetojmë. Ajo që ne e flakim diku, e hedhim diku në mjedis, në pyll, në lëndin, do na kthejë sërish në tavolin. Kështu që vetëm të jemi më të kujdesshëm për këtë, është mbrojtja e vetes tonë. Sigurisht që ky është një sport shumë i bukur, shumë i shëndetshëm dhe shumë bukur që në fakt të krijosh pse jo njohje të reja edhe miq të rinj. Si formohet grupi me cilin ju udhëtoni shpesh për alpinizëm? Mjafton pasioni dhe dëshira. Pastaj fillon edhe secili e gjen veten. Fillon është një ta quaja kështu, ndoshta nuk është termi i dobish një lloj droge që po vetë fillon ne kërkon vet gradualisht. E nis me gjëra të vogla. Mirë po fillon dhe e do vet, por më shumë mirë ta marrim këtë lloj droge, mendoj unë. Është droga më e mirë që mund të marrim. Kuptim figurativ të fjalës gjithmonë. Është shumë e vërtetë. Personalisht e kam pasur këtë kënaqësinë për t'u bashkuar grupit tuaj dhe për të shkuar në këto udhëtime. Është një eksperiencë që besoj të paktën një herë në jetë gjithë secili prej nesh duhet ta provojë, sepse ashtu sikur se Eriseldi ka thënë në këto momente, sigurisht që do të kërkoni më tepër dhe është një ndjesi që vetëm natyra dhe të qëndruarit së bashku mund t'ja ujap, aq më tepër që kërkon shumë pak shpenzime dhe kjo besoj që është diçka shumë e rëndësishme edhe në këtë vit të vështirë. Kosta është shumë e vogël, vetëm sfidë fizike mund të kesh pak, kosto ekonomike po thuaj se është minimale, mjafton vetëm të kesh kohë dhe dëshirë dhe përfitime shumë më i madh. Vetëm muajt e fundit, në dy muajt e fundit, ne kemi organizuar 4 hiking, po përmend kalimi nga prespe vogël në prespe madhe, që është dhe park kombëtar. Kemi kaluar në parkun Bredi Drenovës, ne kemi dy parqe kombëtare në rajonin e Korçës. Kemi bërë kalimi nga Vithkuqi në Voskopoj, i cili ishte një udhëtim vërtet shumë i bukur. Nuk e di, mund të kemi marruar dikë në një udhëtim tjetër për momentin, po që janë shumë. Po gjithsesi, mjafton në 2-3 muaj të bësh 3-4 udhëtime të tilla, i shërben edhe jetës sonë të përditshme, i shërben pozitivitetit jetës sonë të përditshme. Është shumë e vërtetë dhe sigurisht që ne kemi vende fatmirësisht në Korçë, le të themi që gjithë Shqipëria në një farë mënyrë dyndet që në momentin e parë që ka mundësi për të shijuar këto zona turistike. Përse duhet të fillojmë të eksplorojmë, pse jo kështu pa shumë kosto, edhe vetëm në këmbë duke shijuar natyrën, duke bërë ecje, duke bërë alpinizëm, pse duhet të fillojmë të eksplorojmë pak më tepër rrethinat e Korçës, shatrat tona shumë të bukura, të gjitha vlerat natyrore që ne kemi?
i kemi këto potenciale të gjitha, thjesht duhet të dalim. Duhet të dalim nga qyteti, duhet të dalim nga kafenet, duhet të shikojmë diçka për te, të provojmë dhe do shohim që bota është shumë më e madhe, shumë më e bukur, shumë më e këndshme, shumë më pozitive se ç'e mendojmë ne. Dhe cilat do të ishin disa nga vendet që do të sugjeronit në komente? Po, disa i thash, nuk e di ka disa të tjera, po flas vetëm për ngjitjet e vështira, të nivelit të vështirë, janë katër majet e maleve. Është Gramozë që është mali më i lartë në jug të Shqipërisë. Është mali Ostrovicës që mund të ngjitet, ai mund të shkohet lehtë fare sepse është bërë dhe rruga që shkon deri në afër malit sepse ka kaluar dhe gasjellë si tap. Është kufiri natyror me zonën e Skraparit, është Valamara, ku është kufiri natyror me Gramshin, aty janë edhe 7 liçene shumë të bukur. Kemi siç thash edhe malin e Thatë. Gjithsesi për te sporteve ose alpinizmit të vështirë, kemi edhe nivelet mesatare të quajmë, siç janë kalimi nga Vithkuqi në Voskopoj, shëtitja në zonën e Parkut Kombëtar të Prespës, kemi Parkun Kombëtar Bredi i Drenovës, e të tjera e tjera. Pra ka një mori, pashu kemi edhe Arova dhe Devollin e Sipërm, i cili është edhe një rajon shumë i bukur, shumë interesant, që ka potenciale turistike, por edhe natyrore, kuptohet. Kështu që mundësit janë në rajonin tonë, thjesht dëshira dhe pasioni për ndjekur këtë lloj aktiviteti. Mjafton që të duam të gjendemi pranë natyrës, kjo është më e rëndësishme edhe pse jo për të qëndruar, më sa mundemi edhe në këtë kohë pandemie dhe për krah njëri tjetrit duke shijuar pra këtë ambient që është edhe në habitat i natyror dhe sigurisht që aty do të ndihemi më mirë dhe më në paqe. Por cilat mbeten sfidat e radhës? Cilat janë planet që keni për të ardhmen për sa i përket hiking? Sfidat e radhës po presin të bëjë borë, sepse mbaruam me vjeshtën, e zaruam vjeshtën me disa dhe po mendojmë për një ngjitje sërish në malin e Thatë dhe për një hiking në Dobor në Bredin e Drenovës për të marrë disa për ta sfiduar edhe një herë më Bredin e Drenovës në kushtet e Doborës. Tash po presim dimrin për të marrë peizazhet e dimrit, për të bërë hiking e dimrit. Ecit e dimrit. E vërtet, pra të gjithë ju që dëshironi të jeni më pranë natyrës, pse jo tashmë janë edhe kufizimet për shkak të pandemisë, prandaj është shumë mirë të kalojmë më tepër kohë në natyrë, të zbavitemi në natyrë pse jo dhe të gjejmë paqen tonë të brendshme shpirtërore pikërisht aty, ku sigurisht mund ta gjejmë më tepër se në çdo ambient tjetër, besoj shumë më tepër se sa në kafe. Është një alternativë shumë e mirë. Është një alternativë shumë e mirë për të kuptuar rëndësinë e të kthyerit tek vetja, e të kuptuarit të vetes, e të dashuruarit të vetes në kuptimin e mirë të fjalës, jo në kuptimin egoist të fjalës. Por edhe njëkohësisht të kuptuarit të jetës në solidaritet, të misive të mira, të altruizmit, të gjitha këto janë shprehje të këtij sporti. Ai që nuk e ka këto virtyte, më mirë mos bëj hiking, nuk është për të. Mund të bëj sporte të tjera, po jo për hiking, edhe pa për alpinizëm. Dhe jo vetëm në kontekst këtij pasioni të një të vjetër e selë, po gjithashtu edhe në pozicionin e një pedagogu të shkencave humane, cilë të ishte edhe në këto ditë të vështira një mesazh i fundit që të dëshiroj të përcilje për gjithë ata që janë duke na ndjekur. Unë do t'i ftoja të shkojnë sa më pranë natyrës. Ne jemi një qytet shumë më afër natyrës, kemi malin pranë. Mjafton edhe shëtitje të vogla të bëjmë, sikur një orë në ditë. Rekomandoj minimumi një orë në ditë të jetë në agendën ditore të çdo individi. Do ftoja të rinë të bëjmë pjesë natyrës. Atë një orë që mund ta kalojnë të mërzitur në kafene, të pezmatuar në kafe, mund ta kalojnë shumë bukur në natyrë, me një shok, me një shoqe, me miqtë e tyre. Gjithashtu do t'i ftoja që të jenë të kujdesshëm me mjedisin, ta duam atë, ta mbrojmë atë, të jetë vendi jonë i kohës së lirë, i relaksionit, i qetësisë, i komoditetit, i kohës së lirë dhe të shfrytëzohet në funksionin tonë. Kjo do na bëjë njerëz më të mirë, kjo do na bëjë shoqëri më të mirë, kjo do na shpëtojë edhe nga situata në të cilën ne ndodhemi. Është një situatë e vështirë shëndetësore, por edhe situatë e vështirë psikologjike, kështu që kjo do na ndihmojë shumë në këtë aspekt. Vetëm të kemi dëshirën e mirë për natyrën, edhe do kuptojmë që ajo do na ndihmojë neve. Natyra nuk ka nevojë për asnjë gjë, ajo fal gjithçka dhe nuk kërkon asnjë gjë. Kështu që ne mos i japim asnjë gjë asaj, ajo do na fal gjithçka neve. Mesazhe me të vërtet shumë të bukura që kemi ndarë së bashku me ju pra edhe nëpërmjet këtij mesazhi dhe thirrjeje të fundit në këto minuta të programit Thuaj Mirëmëngjes. Kemi qenë pra në këto minuta duke folur për hiking, duke folur për natyrën, për efektet psikologjike dhe emocionale shumë të mira që ajo na jep dhe sigurisht duke qëndruar më pranë njëri tjetrit në mënyrën më të shëndetshme të mundshme. Pra kemi qenë në këtë bisedë në studio me pedagogun e Fakultetit të Shkencave Natyrore dhe Humane Erisejt Kalemaj për të folur për alpinizmin, për dashurinë që gjithsesi për ne duhet të kultivojë për natyrën dhe për të kujdesur për habitatin që fatmirësisht na është dhuruar. Të faleminderit që ke qenë me ne. Në
këtë mëngjes dhe të uroj shumë sukses në punën tënde. Faleminderit juve. Do të shkëputemi për një tjetër hapësirë publicitare dhe muzikore, rikthehemi pas pak në pjesën e fundit të programit. Suaj mirëmëngjes.